primăm dot, sepse nuk ka as logik. Kërkoni që të vi kryeministri si dëshmitar në komision. Tani, nëse keni nevojë që të merrni leksione si fitojnë zgjedhjet, si ndërtohet shteti dhe si mund të ngrihen standardet e një shteti në mënyrë që të afrohemi sa më shpejt me bashkimin evropian, sikurse po ndodh, pa tjetër që mund ta kërkoni kryeministin për t'ua dhënë këto leksione, po nuk është ky vendi i dur, mund t'i bëni një kërkesë me shkrim besoj dhe ai sipas agjendës mund edhe t'ua marrë parasysh. Dëgjova kryetare pak më parë që bërtitët me zë të lartë duke thënë që kundërshtuat kolegët e komisionit tëj duke thënë që e ka thënë spaku, e ka thënë spaku. E meni për argument. Dhe mirë bëni në fakt që e thoni, sepse është për t'u marrë, po vëre që kur spaku akuzon t'i këj që nuk është i opozitës, ju e meni atë telekomandën e zëri dhe e ngrini dhe në maksimum. Ndërsa kur spaku akuzon dikë që është i opozitës, juve meni telekomandën edhe shtypni, mute. Tani, spaku dhe drejtësia nuk është sken me reflektor të përzgjedhur, është instrument drejtësie që më në fund Shqipëria e ka, edhe për shkak, dhe sidomos për shkak të kësaj majorance. Kështu që doni apo zdoni, ky është realiteti. Të vazhdojmë kryetare me dëshmitarët e radhës, sepse ky komision e timor, nuk e di sa jeni ju të bindur apo sa e kuptoni apo jo, po e ka nxjerrë rezultatin e tij. Opinioni publik është më së i qartë me çfarë ka ndodhur këtu dhe me çfarë ka qenë objektivi kryesor i kërkesës që keni bërë ju për të ngritur këtë komision. Dështuat, po nuk është e parë që dështoni, kështu që përtypeni edhe këtë herë. Faleminderit. Aman. Kam një informacion. Zoti Vullnetsina ka gjysëmore që është ullur me dëshmitarin. Ju lutem thojni që të lërgohet. As mos të ndikoj, ju lutem juve. Thoni që të lërgohet, as mos të afrohet, as mos të intimidoj, nuk ka pun. Jo, ju lutem juve, ju lutem, ose thojni, ju lutem, Joan, thojni sigurimit, që të mos, as mos intimidoj, as mos të ndikoj dhe të largohet nga, dëshmitari. Dëshmitari, po, ku është, thua, o, Joana, ka mundësi ti të gjon kur, flasun? Të mos ndikoj pikërisht, pra, është aty se këtë punë bëhet edhe kur erdhën dëshmitarët e tjerë, nga burgu, ja quhet një nga një. Vullnetsina ka gjysëmore, thojni të largohet. As të mos ndikoj, as të mos imponohet për përgjigjet që do japi këtu. Zonja, nuk ka punë fare, sepse ai është ndaluar. Jo rastisht është në, mbahet në arrest me burg pikërisht që të mos dëmtohet, mos impaktohet nga askush tjetër. Jo, mos më thuaj se ti di më mirë se unë këto. Duhet ti të ishe i shqetësuar. Jo, unë se di fare këtë gjë, po ta them unë. Tani, një sekond, ai dëshmitari nuk është njëri i patakushëm, sepse takohen dhe në burg. Jo. Nuk e kam cilu. Tani, unë nuk besoj që ke... komision, nuk e... O, të lutem, zoti Sina, ju lutem, nuk keni punë me dëshmitarin, ju lutem. Shkoni në burg takojeni, jo këtu. Ju lutem. Ju lutem, kam mundësi se nuk futemi një dot këtu në komision. Nuk futeni dot në komision, ju lutem. Dilni nga komisioni dhe mos takoni, mos e takoni personin që është këtu dëshmitar. Zonja kryetare. Jo, po hajde çojni se ne ju ka organizuar Edi Rama, kaq shumë shqetësoheni nga ato. Të lutem tash zonja. Dëgjesat e sotme. Po jo, po se ti di më mirë këtë që kjo s'lejohet. Po s'ka kuptim kjo gjë. Tash ai është jashtë sallës. Ne nuk çfarë po bëjmë? Unë po përpiqem të shpjegoj. Duhet shqetësohesh besoj nga kjo. Jo, nuk shqetësohem se kam këtë informacion që ke ti që ai ka ndikuar. Se ka, po, dakord më... Tani në gjysëmore e ka taku kështu për qef, apo jo? Por e pse sini qetë më qetësoni, më që keni këtë të kërcyër të shjedhjerë, faki që e ka takuar, nuk e di... Pak vati edhe këtu, bënë edhe garipin. O, zdo. Ajo, mëse së shkëshu tani... Faki që e ka takuar, juve, të lutëm, nuk do me thënë që... Nuk e di se ku po shkone. Me të arogancë,
Ne nuk po flasim dot, ti thua arrogancë. Ne s'po na le me fol. Un po them, ne nuk e dim që e ka ndikuar. Fakti që takoj dikës, do të thonë që po flet për objektin që do të dëshmojë. Se duhet ta takoj tani para se të. Nuk e dim. Nuk e dim këtë gjën. As nuk e di. Po e thoni ju që e ka takuar, s'po edhe dyshim. Nëse duhet vendosim kur do thritet oraret e thritjes së Vilma Nushit dhe të Edi Ramës. Po si më po kshu pritëm vetë premten. Premtoj që do mblidhe kryesia të premten dhe su duk fare nën kryetarja, po jo. E kishim lënë që të premten. Jo, nuk folëm. E kishim lënë që do flisim të premten bas ditë. Për të mos, për të kursyer, pikërish, për të kursyer diskutime tu. Jo. Jo, nuk është kshu, të lutem. Ka Ilda për të folur, është e fundit në radhë, ka Ilda për të folur edhe do vendosim kur orarin, do vendosim orarin për tre italianët, orarin për Leshin, si? Po. E ka Ilda e ke dhe ti, do t'a ja pa tjetër, po. Faleminderit zonja kryetare. Jemi këtu në komision hetimor me një qëllim, pra të hetojmë çështjen e incinerator, çështjen fal e koncesioneve. Nga 4, po te inceneratorët se aty të shkon gjua, aty ku është plaga më e freskët. Megjithatë, jemi duke fol për koncesione, dy nga të cilat. Një pyetje kam për ju, antarët e majorancës në këtë komision. Çfarë qëllimi keni që jeni në këtë komision? Pse jeni këtu? Çfarë doni të arrini? Kush është qëllimi juaj? Të prishni komisionin? Të mos, jo, do përgjigjesh më vonë. Qëllimi juaj që në fillim ka qenë i qartë. Të mos lejoni që të ketë normalitet në këtë komision. Të mos lejoni që të hetohet në këtë komision. Të prishni, ta mbani peng, ta merrni peng që nga fillimi. Ato bojkote tuaja të ngjashme me lojrat e fëmijëve që dilnit jashtë sa largoheshim, ne rrinit gjysore, futeshit këtu, zaptonit mikrofonin e kryetarit të komisionit dhe fillonin një mbledhje të paligjshme. Këto janë skenat që e kanë zbarritur gjithë punën e këtij komisioni, normalitetin e këtij komisioni dhe domosdoshmërisht kanë çuar në zgjatje të afateve të këtij komisioni. Pastaj kaluam kemi një muaj që antarët e opozitës janë të përjashtuar nga punimet e kuvendit. Edhe kjo është një ngjarje jo normale e qëllimshme, edhe qëllimshme qartazi e kësaj majorance. Të dyja këto kanë çuar që ne të mos arrim në afatet e duhura atë që duam. Ne duam të hetojmë, të sqarojmë, të bëjmë transparencë për publikun, për shqiptarët. Nuk jemi prokurori absolutisht dhe nuk marrim kompetenca përsipër të asnjë organi tjetër të drejtësisë, pa tjetër, po kemi funksionin tonë, sa kohë që ekziston ligji për komisionet hetimore, të cilin e morët edhe atë e morët e bët tuaj, ne që ndisët e krasitët e bët gjitha modifikimet që donit, sërish donit të mbani peng atë që ky ligj i modifikuar për jush ja jep me të drejt opozitës, të thras dëshmitarët, dëshmitarët, futet këtu edhe Vilma Nushi, edhe Edi Rama, se që në fillim kemi diskutuar bashkë, pse PPP dhe jo një formë tjetër e sigurimit të këtij shërbimi për pacientët? Sepse Edi Rama ka zgjedhur PPP-t. Se Edi Ramës dhe klientëve të tij leverdisnin PPP-t për të marrë fitime pastaj që do kalonin nga këto përfitues në xhepat edhe të Edi Ramës edhe të zyrtarëve të lartë të kësaj qeverie. Kështu që unë shpresoj që diskutimet tuaja politike të ketë qenë të vlefshme për ju, për atë që ju keni qëllim dhe qëllimi juaj është ndryshëm nga qëllimi ynë dhe i këtij komisioni, se ju doni ta bojkotoni, ta sabotoni, ta prishni, të mos arrini asnjë përfundim, ta dështoni, ndërsa ne duam që ta çojmë deri në fund këtë komision, të thrasim këtu ata dëshmitarë që kanë vlerë për publikun dhe më të shkanë pronarët faktik të këtyre PPP-ve dhe Edi Rama, kryeministri, nuk besoj se mund të kenë kushdo tjetër. Çfarë do ju të nxirrni nga faqet e historisë të shkuar mbi
mbi një dekadë. Kështu që ne këtë duam të çojmë deri në fund, këtë po kërkojmë ne. E thrasim, mbarojmë punë me dëshmitarët kryesorë të këtij komisioni, pastaj jemi në rregull. Kërkojmë siç është sot Ilir Rapaj që është mbas dere që do vi do dëshmoj, një në të njëjtën pozicion është